të policisë në zgjedhje. Ne kemi kërkuar një nga gjërat që neve kemi sjellë si propozim është zëvendësimi i drejtorit përgjithshëm policisë dhe drejtorëve të në përqarqje dhe të jenë të zgjedhur me një farë frymë mirë besimi midis gjithë palëve dhe po të shkëputur nga emrimet politike. Përkohësisht, vetëm për periudhën e zgjedhjeve. Atëherë, në bazë të ligjit policia do duhet që të ketë shkëputje krejtësisht nga emrimet politike, por në këto kushte që jemi tashmë, derisa ministri emëron drejtorin e përgjithshëm policisë, ai emëron gjithë drejtorët e tjerë të policisë, do të thotë që de facto ka ndikim forca politike. Tani kur thuhet qeveri teknike në fund fare, çka kërkohet? Se nuk është se Ministria e Kulturës do ndikojë në zgjedhje, apo kujdun Ministria e Reformave apo Ministria e Pushtetit Vendor. Kërkohet që të shikohet roli i policisë dhe i Ministrisë Brendshme, i cili ka pasur një problematik gjatë kësaj kohe, një problematik të shtuar, siç është ajo çështjes të trafiqeve të lëndëve narkotike. Atëherë le të bijem dakord për këtë pikë, besoj që askush nuk duhet të ketë as dyshime dhe duhet t'i afroj gjithë këtë lloj sigurie opozitës me qëllim që të heqim këtë fije dyshimi, por edhe t'i japim më shumë garanci sistemit dhe më shumë mundësi që sistemi të kalidohet dhe të ketë Po e quajmë distanca e policisë nga politika e parë, e dyta. Çështja tjetër ka të bëjë me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Sot është një sistem zgjedhor i cili detyron të gjitha forcat politike që të futen në koalicione parazgjedhore. Pra, sot ka disa deputet që dalin me 8.000 vota dhe ka disa deputet tjerë të cilët dalin me 14.000 vota. Por ka disa që dalin me 4.000 vota gati-gati në sipas koalicioneve. Por ja të shpjegoj pak, Blendi. Çfarë do thotë kjo? Në momentin që ne kemi mundësinë që forcat politike të garojnë jashtë sistemeve dhe të jetë i mundshëm që të llogaritet për shembull sistemi proporcional në zonë një zgjedhore, pra të konsiderohet i gjithë Shqipëria si një zonë, apo të ketë korrektim kombëtar, atëherë do kemi mundësi që të gjitha forcat të garojnë dhe të masin veten dhe të shikojnë se cila forcë hyn më vete të llogarisë sa vota ka. Ka një parim. Dhe kjo e zgjidh pak.